Kushtetuta e Kosovës nuk lejon asociacionin një etnike, arsyetohet Kryeministri Albin Kurti, sa herë që përmendet themelimi i asociacionit të komunave me shumicë serbe. Pika kryesore për kitazi me asociacionin e komunave me shumicë serbe është çështja e kompetencave. Megjithatë, kushtetuesja nuk ka konkluduar se asociacioni nuk duhet të formohet, por se kompetencat e ti mund të harmonizohen me kushtetutën përmes statutit. Megjithatë, ka raste kur i pari i qeveris i shpërfill vendimet e gjykatës më të lartë në vend. Tashë një kohë të gjatë qeveris i bëhet presion të zbatoj vendimin e kushtetueses lidhur me tokat rreth manastirit të Deçanit. Një pik tjetër për të cilën qeveria nuk lëshoi pe, ishte edhe vendimi për reformën në arsim para universitar në komunën e Kamenicës. Në këtë drejtim kemi një lloj mosbatimi të vendimeve të gjykatës kushtetuese në dy drejtime. Drejtimi por është mos ekzekutimi i këtyre vendimeve kushtetuese, siç është rasti për shembull i manastirit të Deçanit, apo kemi edhe raste kur qëndrimet e dhëna nga anë e gjykatës kushtetuese nuk respektohen në procesin e ligjbërjes. Për shkak se ata nuk po e respektojnë vendimin e gjykatës, nxënësit e Kamenicës ende vazhdojnë të arsimohen në një sistem i cili nuk është i përshtatshëm për kohën tonë, nuk është i përshtatshëm për terrenin e Kamenicës, nuk është i përshtatshëm për demografinë e Kamenicës. Qasja e ndryshme e Kurtit mbi vendimet e kushtetueses dhe mos respektimi i tyre, sipas njohësve të drejtësisë, është mohim i vetë kushtetutës. Mosbatimi i secilit vendim, qoftë edhe një vendim i vetëm i gjykatës kushtetuese, do duhet të konsiderohet si skandal dhe që cenon rënd bazat mbi të cilat ndërtohet sundimi i ligjit. Juridikisht, vendimet e gjykatës kushtetuese janë të detyrueshme dhe askush nuk ka të drejtë ankese, por rastet kur Kurti qoftë në cilësinë e kryeministrit apo si kryetari lëvizjes vetëvendosje i ka kritikuar vendimet, ishin të shpeshta.